Do doja që të përfitoj nga ky moment për t'i uruar të gjithë shqiptarët e Kosovës, ata që jetojnë në Kosovë, ata që jetojnë në diasporë, ata që jetojnë kudo. Njëkohësisht të uroja të gjithë shqiptarët, kudo që janë, shqiptarët e Shqipërisë, shqiptarët e Maqedonisë, shqiptarët e Malitzi, shqiptarët e Luginës, të Preshevës, Medvejës dhe Bujanovcit, shqiptarët e diasporës në Europë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Australi, kudo që janë, gëzuar pavarësinë e Kosovës, gëzuar 17 shkurtin, 18 vjetorin e shpalljes pavarësisë së njërit prej shteteve, ndoshta më të vuajtur të historisë së Europës, por që ja arriti të krijojë shtetin e tij. Ndërkohë që po bëj këtë video, duke qenë se kam qenë një udhëtar i rregullt në 35-36 vitet e mia si gazetar i rrugtimit Kosovës drejt pavarësisë, të fokusohesha në 3 gjëra që mund të vlejnë për ata që nuk e kanë jetuar atë kohë dhe që duan të mësojnë nga ata që kanë një eksperiencë ose kanë qenë dëshmitar të zhvillimeve historike. Do doja e para t'ju tregoja si ka shkuar Kosova tek pavarësia e saj, si u shpall pavarësia dhe mbi të gjitha një prej ëndrave të kahershme të shqiptarëve. A mund të ketë një bashkim të Shqipërisë me Kosovën? Po i nis nga e para tek e fundit. Në 28 nëntor të vitit 1912 Shqipëria shqiptarët shpallën pavarësinë. Pavarësia nuk u shpall vetëm për trojet që i gjenden sot brenda kufive të shtetit shqiptar. Pavarësia u shpall nga të gjithë përfaqësuesit e trojeve shqiptare në të gjithë Ballkanin. Pra, në pavarësinë e Shqipërisë, me mandat të rregullt janë përfaqësuar dhe shqiptarët e Gjakovës, dhe shqiptarët e Prizrenit, dhe shqiptarët e Mitrovicës, madje të Prishtinës, të Shkupit, të Janinës, të Prevezës, edhe deri në pjesët më të larta pra të Kumanovës e tjerë. Të gjithë shpallën, të gjithë bashkë, një tërësi prej rreth 60.000 kilometra shkatror që pretendonte qeveria e Vlorës në atë kohë që do të ndërtonte shtetin shqiptar, votuan për shpalljen e pavarësisë së Shqipërisë. Për fatin tonë të keq, lufta ballkanike shkëputi një pjesë të madhe të territorit të Shqipërisë të shqiptarëve nga Shqipëria zyrtare dhe Kosova bashkë me pjesën e sotme të shqiptarëve të Maqedonisë ju bashkua mbretërisë serbo-kroato-slovene me insistimin fillimisht mbretërisë serbe dhe pas serbo-kroato-slovene me insistimin dhe vendimin e konferencës ambasadorëve. Ishte një nga vendimet më absurde dhe padyshim më të gabuar të Perëndimit, një vendim të cilin Robin Cook, ministri i jashtëm i Britanisë së Madhe në vitin 1999, ka deklaruar që ka qenë një gabim historik. Ai deklaroi që kam shqyrtuar dosjen e konferencës ambasadorëve dhe shqiptarët kanë të drejtë. Vendimi i fuqive të mëdha ka qenë i gabuar. Që prej vitit 1912 deri në vitin 1989-90, bashkimi i Shqipërisë me Kosovën ka qenë ëndra, ose Kosovës me Shqipërinë, ka qenë ëndra e kahershme e gjithë patriotëve shqiptarë, këtej dhe andej kufirit. Ka qenë ëndra e çdo shqiptari që jetonte në Shqipëri apo në Kosovë. Në emër të këtij bashkimi luftuan luftëtarët e Kosovës, Azem e Shote Galica, Shote edhe Azem Galica, luftëtarët e tjerë të atyre viteve, patriotët shqiptarë që u përpoqën. Por në vitin 1989-90, kur filloi dizintegrimi i Jugosllavisë, LDK-ja sapo krijuar dhe kryetari i saj Ibrahim Rugova filluan të përpunojnë një ide të re, e cili ishte shumë realiste dhe vetmja zgjidhje në kushtet në kontekstin gjeopolitik në të cilin po zhvilloi. Idenë e një njësie të pavarur, e një Kosove të pavarur, e cila fillimisht do të ishte si njësi brenda pra republike shpallur brenda sistemit të ish Jugosllavisë dhe më pas përmes një referendumi do të shprehte vullnetin e saj për dalë si shtet më vete. Republika e Kosovës u shpall edhe pse nuk u njoh nga Serbia në vitin 1990, më pas ju i njihni vitet e mëdha të qëndresës shqiptarëve përmes sistemit të shkollave paralele, përmes sistemit të 3%-shit, çdo shqiptar që jetonte në Perëndim jepte 3% të ardhurave të tij për të mbajtur në këmbë një shtet paralel, i cili ishte unik në glob dhe që përbën një nga shembujt më të jashtëzakonshëm të ekzistencës dhe të, po i quaj, të mbijetesës shqiptarëve. Dhe njëkohësisht një objekt krenarie për mënyrën se si shqiptarët e administruan atë moment. Gjatë gjithë kësaj periudhe, nga viti 1989 deri në vitin 1999, ideja e bashkimit Kosovës me Shqipërinë u transformua në idenë e një Kosove të pavarur, një shtet i cili do të ishte i ndërtuar mbi parimet demokratike, mbi parimet e bashkëjetesës midis etnive dhe feve të ndryshme. Në këto raste, dhe unë mbaj mend që disa herë dhe një intervistë për gazetën Aleanca
me Ibrahim Rugovën dhe në bisedat që kemi pasur atë kohë me shumë prej përfaqësuesve të Kosovës civile, nga Ibrahim Rugova, Bujar Bukoshi dhe të gjithë, ideja e tyre ishte që nëse ne nuk kërkojmë një Kosovë të pavarur, po flasim për një bashkim të Kosovës me Shqipërinë, nuk kemi për të pasur kurrë mbështetje ndërkombëtare. Më pas, në vitin 1999, kur pjesa më e madhe e vendeve europiane ende nuk ishin të sigurt nëse bëj fjalë për një autonomi në nivel të gjerë, siç mendojnë Rambuje, apo në pavarësi, dhe që këtë vullosen vetë shqiptarët e Kosovës me qëndresën e tyre, ideja e shtetit të Kosovës u bë shumë më e pranishme. Në qershor të vitit 2007, presidenti i Shtetit Bashkuar të Amerikës, George W. Bush, mbriti në Tiranë për një vizitë zyrtare. Në konferencën e shtypit, pyetjes së gazetarit Armand Shkullaku nëse është tani koha për shpalljen e pavarësisë Kosovës, pra kur mund të shpallet pavarësia e Kosovës, ai u përgjigj me frazën e famshme "Time is now", pra koha është tani. Në atë kohë, në maj të vitit 2007, me insistimin e presidentit francez Nicolas Sarkozy, ishte dhënë pak më shumë kohë që të gjejë një marrëveshje mes palëve, pra midis serbëve dhe shqiptarëve të Kosovës. Kishte pasur bisedime në Vjenë, kishte pasur kuadri ligjor të ngritur sipas parimeve të Marti Ahtisarit, por nuk ishte vendosur ende pavarësia. Kosova vendosi me insistimin e shteteve perëndimore që të shpallte pavarësi të njëanshme. Në janar shkurt të vitit 2008, duke filluar që nga 10 dhjetor i vitit 2007, kjo ide u bë mbizotruese. Të gjitha shtetet perëndimore ishin dakord. Në ditët e fundit të shkurtit të vitit i kurrë datës 19 shkurt, kryeministri i Shqipërisë Sali Berisha udhtoi për në Japoni. Ministri i jashtëm i Shqipërisë Lulzim Basha shkoi në Kosovë dhe më pas në Washington dhe në Bruksel për të rakorduar disa gjëra me partnerët ndërkombëtar, ndërkohë që vetë liderët e Kosovës i kishin rakorduar të gjitha detajet me perëndimin. Në atë kohë mbaj mend që ne morëm përsipër mbulimin mediatik si TV Klan të pavarësisë Kosovës, sepse ndërkombëtarët kishin frikë që shpallja e pavarësisë me shumë entuziazëm mund të provokonte serbët dhe mund të çonte në incidente. Në fakt ishte e gabuar sepse serbët nuk reaguan në asgjë dhe Kosova shpalli pavarësinë në një festë të vërtet, ashtu siç realisht e meriton një vend që të festojë pavarësinë e tij, një vend që kishte vuajtur për më shumë se 100 vjet. Kështu që pavarësia u shpall në 17 shkurt mbas dite në parlamentin e Kosovës dhe që nga ajo ditë Kosova është një shtet i pavarur, sovran dhe një prej shteteve që kontribon me stabilitetin e tij në paqen në rajon. Nga ana tjetër, do doja të thoja që shpallja e pavarësisë nuk ishte shpallje vetëm atij momenti. Pavarësia u shpall dhe në emër të gjithë atyre shqiptarëve të Kosovës që për 100 vjet ishin përpjekur për të rezistuar dhe nuk e pranuan pushtimin serb të Kosovës. Futem tek pjesa tjetër. Shpallja e një Kosove të pavarur, krijimi i dy shteteve shqiptare, pra Kosovës dhe Shqipërisë, a mund të na çojë drejt krijimit të dy identiteteve të ndryshme, të cilat pak a shumë mund të merren me modelin e Gjermanisë dhe Austrisë, apo mund të çojë në një shtet të përbashkët? E para, tentativat për krijimin të dy identiteteve të ndryshme nga i njëjti kom, në gjykimin tim kanë qenë të dështuara. Unë mendoj se bashkimi i Kosovës me Shqipërinë, ose bashkimi i Shqipërisë me Kosovën, sepse tani janë të dy shtete sovrane, edhe pse mund të merret si një provokim për Maqedoninë, Malnezi dhe vende të tjera ku jetojnë shqiptarë, është zgjidhja e vetme për të ardhmen e rajonit. Shqiptarët është një zgjidhje vetme për të ardhmen e rajonit sepse shqiptarët duhet të kenë një shtet më të fuqishëm, mbështetur mbi numrat e popullatës, mbi popullatën më të madhe, mbi një territor më të madh dhe mbi kompatibilitet të përbashkët. Kosova është një prej hambarëve prodhues të gjithë rajonit, ndërkohë që Shqipëria me vijën e saj bregdetare është një po e quaj mbështetje e jashtëzakonshme logjistike për Kosovën. Nuk kemi për të pasur kur prosperitet ekonomik dhe asnjëherë prosperitet real politik nëse shqiptarët e Shqipërisë dhe të Kosovës nuk jetojnë në një shtet përbashkët. Një shtet që mund të ketë një formë ndryshme, federale si fillim, me modele që ndodhen rënd në botë, por që është e vetmja zgjidhje. A do ta pranonin perëndimorët? Ndoshta në fillim do të ishte e vështirë, por nuk ka asnjë shtet në botë, asnjë fuqi në botë që mund ndalojë vullnetin e dy vendeve për të jetuar së bashku. Sikurse nuk mund ndalojë vullnetin, sikurse mund të shojnë ndarjen e dy vendeve, pra që nuk duan të jetojnë midis tyre. Është e pamundur ta ndalosh. Por nëse ndarja e kufive të shteteve aktuale është pak më e vështirë sepse prek
kufijtë e vendosur shpeshherë në mënyrë arbitrare në kohëra të tjera, Bashkimi i dy popujve me vullnetin e tyre absolutisht nuk përbën kërcënim për asnjë nga vendet rreth rrotullt dhe vetëm krijon prosperitet për qytetarët e këtyre dy vende. Ndaj unë mendoj që Bashkimi i Shqipërisë me Kosovën është vetmja zgjidhje për një Shqipëri, po e quaj, më të mirë ekonomikisht, më të mirë demokratikisht, më stabil dhe më me peshë në rajon. Një Shqipëri që do jetë garanci për stabilitetin e rajonit. Një Shqipëri e ndarë është më problematike se një Shqipëri e bashkuar. Ky është mendimi im dhe sot është dita më e mirë për të elaboruar. Edhe një herë ju uroj të gjithëve gëzuar pavarësinë e Kosovës.